Babai i dy vajzave Kajtazi është lajmëruar nga policia e Durrësit për gjetjen e tyre në Vlorë. Në reagim për mediat, Hishmet Kajtazi tha se ka shkuar menjëherë në drejtorinë e policisë së Durrësit për të pritur vajzat të vinin nga Vlora. Ai tha se ishte i lumtur që ato ishin në gjallë, ndërsa për të tjerat nuk mendonte asgjë në ato momente. Babai i dy vajzave Oriada Kajtazi dhe motra e saj 14 vjeçare është lajmëruar nga policia e Durrësit për gjetjen e tyre në Vlorë. Në reagim për mediat, Hishmet Kajtazi ka thënë se ka shkuar me njëherë në drejtorinë e policisë së Durrësit për të pritur vajzat të cilat vinin nga Vlora. Ai tha se ishte i lumtur që ato ishin gjallë, ndërsa për të tjerat nuk mendonte asgjë në ato momente. Policia tha se vajzat nuk e kishin harxuar të gjitha paratë që kishin marrë me vete dhe se për momentin nuk ka asnjë tjetër të ndaluar. Sipas policisë, ato janë larguar me dëshirë nga shtëpia. 30 ditë më parë ato kishin marrë një shtëpi me qira në Vlorë, duke humbur kështu gjurmët.